ti bëj apel, ti bëj apel partive opozitare, mos me ndojnë se të heke malindahin ato, nuk kanë vota ato pa e përka këtë popël, partit opozitare që janë, nuk kanë vota të shqiptarve pa e përka këto protestat të shqiptarve. Po, bombët e bëllu i këndër. Qka mos, qka nuk është për të nënëvërzua? Qka nuk është për të nënëvërzua? Turpi i botës është të mirët shqiptari me shqiptari në ato bombët. Turpi i botës është kjo. Vetëm ne shqiptari dhe të dovez një bajmë të bombë. A mëndonë të komen fjellë në diska pozitive? Pozitive në qovë se përkrahen popëlit, ma të e për tina popëll, dalim tu, pa do të kete pozitive. Do të kete, pa qeter do të kete. Se ki popëll nuk vëm pisot, ki popëll vëm për 1910. Po nuk ka përgjënue. Gjithë më në kam kanë dhe këti, po dhe në të jesin në kam. Këta është një blokat që e ka blokir këtë partit politikë i shqiptare që e më pështet, e kanë blokir me djumë, e kanë blokir njërës të i fajtë në përpunet, të i që do njërës do shpijuna që i kanë fajtë në vendet kiche, ato u dhegjim me shqiptare të tonë.